A mund të ndodhë që në një vend të bashkimit Europian një automjet i tillë të lejohet në qarkullim? Absolutisht jo, pasi ligjet e bashkimit Europian parashikojnë se një makinë e tillë që ndot ajrin në këtë mënyrë nuk duhet kaloj testin e kontrollit teknik të automjetit. 7 nga 29 normat e vendosura në direktivën e vitit 2009 të Bashkimit Europian për kontrollin teknik tregojnë vetëm për masat që duhet të ndiqen për testimin e automjeteve në mënyrë të detyrueshme dhe periodike për uljen e nivelit të shkarkimeve në mjedis. Për shembull, në direktivën 13 thuhet se fal një kontrolli periodik, synohet që makinat që shkaktojnë një ndotje të madhe të hiqen nga qarkullimi. Një tjetër pikë e direktivës thotë se përqindja e automjeteve që nuk do ta kalojnë testin e kontrollit teknik rrezikon të jetë lart nëse ato nuk do t'i nështrohen një mirëmbajtje periodike. Më tej thuhet se vendet anëtare të Bashkimit Evropian mund të përjashtojnë nga ky rregull vetëm ato makina që kanë një vlerë historike. Ndërsa në Shqipëri, manuali i kolaudimit makinave është më i ri në fakt, por jo më i përbaruar në ide. Ai është hartuar në vitin 2010, por çuditërisht nuk parashikon asnjë mas për automjetet që shkaktojnë ndotje të madhe të ajrit. Sipas specialistëve në Ministrinë e Transporteve, masat janë evituar pasi në gjendjen aktuale 80% të automjeteve janë të vjetra dhe do të detyroheshin të hiqeshin nga qarkullimi nëse gjatë kolaudimit merri për bazë dhe pasoja që ato shkaktojnë në mjedis nëpërmjet gazrave që lëshojnë. Në këtë rast do të kishte ndikim ekonomik dhe social. Një tjetër shifër japin jashtë kamerave drejtues të kompanisë së kolaudimit, ku kalojnë detyrimisht për kontroll 307.000 automjete. Sipas kësaj kompanie, 50% të automjeteve të kontrolluara nuk e kalojnë testin e ndotjes. Përveç problemeve teknike, ajo që krijon më shumë impakt në ndotjen e ajrit është cilësia e naftës. Ka një numër të madh pikash karburanti, të cilat e kanë të vështirë që të mbijetojnë në kushte kur nuk kanë atë kapacitet shitës që të mbulojnë shpenzimet me të ardhurat. Atëherë atore do të përdoret denaturimi i produkteve dhe vjedhja. Sipas ekspertëve të hidrokarbureve, derisa në Shqipëri nuk do të ketë një kontroll institucional dhe ndëshkime mbi të gjitha pikat e karburanteve që abuzojnë me naftën, situata nuk do të ndryshojë.